Vous courez dans les airs, vous courez sur le cadet, vous courez. I-am ducat investul pe barcu. Deci am dopsușul. Qa interesa Gjia që e Romeo ma i pa pa mu va? A pe me Rozen sot? Pa ma. Dhe ta bëjmë bashkë Instagramin. Dhe në fund nuk tha si gjo. Ti esh me iden që tani jemi miqe, kuptoni, jemi shok. Tre pika. Unë kuput. Unë ka fëmë pas interes të Roza. Imagino që interesa Gjia i ullet është. Pa edhe kjo më bu në moment. Gjithkush të rëgën vetë. A i gjëja e do shumë. Baj... And here we go. Telim për këshu, telefonsim të vëndi. E do me të regu që ta shi, e, Roza jetë a unë. Po Roza nuk ka qëndrim, kjo ka për ta... Në përta morë një qafë, edhe shpërthime tjerë zakonçme, pa pik lidhje. Shë që... I ku kërë ma betë. Donë të apërë, të bëjnë? Jo. Na, mërë gjusë. Po për zotin, hajtë e bëjtë jetë. Do të hajtë e këshu për një dy ditë. Për e dja. Do të apërë një këshu pita? Po ju në zëra, boftë mirë, jo. Nga bëna. Sot në duke shumë mirë? Ja, më mirë. Kam pas një natë keqë. Po, pida një dy gjëra këshu. Një dhimbje mesi dhe koke, dhe më mesi, jo mesi, këtu. Që më shqyë fare kosë ka kërbishtja, se nga temperaturë e nështë. Nuk e ti që ishte, bu. Edhe ko, kara shima. Që lidi ka arë për me shimës. Po ka në shumë kohë? Vërtet jam me stazhënuar, po jo dhe është... Po gjithë e ndjenë kohën, e ndjenë meritoni kohën. Jo mo, pëse që kohën?